kam nisur të dal trahtar. Bardhi dhe Meritoni debatojnë ashpër. Tashmë duket se shoqëria e Meritonit dhe Bardhit po përballet me krizë të marrëdhënies për shkak të debateve që partnerët e tyre kanë. Elisa dhe Sara kanë zhvilluar një kalvar debatesh të njëpasnjëshme, gjë e cila ka ndikuar edhe tek partnerët e tyre. Meritoni tha Bardhit se me Sara në as dy ditë nuk do kishë shëndruar dhe për këtë e ka përlemruar më parë. Bardhi sigurisht ka reaguar për faktin se ati nuk i vjen mirë as pak që ai të flasë ashtu për partneren e tij.